dita 17 e karantimit populli doshor, vazhdojmë panik jo, kujdes po, që 17 dit nuk umpije espresso, që do më thonë, ditën kur do dollëm pi karantinit, ku me morë kafesh me qiro, me lëshu mojkin, sytë mu kanë qërru me të po, edhe deri të bi në overdozë ku me pi espresso. Sa ma shumë të rrim në shpe populli dashur, qash ma shumë kena minimu sistemit shëndetësor. Komandant infektologu me bashkëpunëtor të ti meritojnë duart rokitje dhe shumë respekt për punën që ndo e bu vazhdimisht. Në këtë shtetë të mos besimit, të mocioneve, bile dhe shkarkimeve. Që në komë hishë një noza, dejtë ju qesin dur shuplok jo për gjak. Dejtë ju qesin gjak, rani shuplok për ta infermier, doktor, e komandon ta që kërë kësë mos e nalë një si jenë të rëbo një punë të palëllshme, shumë respekt të dashni për ta. Unë se kom për vetë jo popull, për besë edhe me mro koronavirus që ty be 5 pare si jep se palote që po ta milone për desë me sy qelë, po fukaroja kur desin dorësën më shi kanë thonë, unë e po thëmë që ta shkru në shtë për status është e mirë. Po mazi veqëm të abojt gojlen që të me farë për të olev të abojnë gojlen kohrja zotit karantini me koronavirus e që në holë atojnë karantin na i qitë e foqën e zezë, po kur gjë tjetër nuk këtu me ndërësu asë të mania, po këptan. Funit një dek hake kemë. Pra popullë doshur ju lësë rrenin shpe o vlazni, rrenin shpe se s'keme nejtë 30 vjetë, kina me nejtë një ko qëkërtë, si dhe mos ju penzionera pjesa me atakuar e shëshnisë. Rene bre në shpebre, rene be, rene, mos dhili me shetit mocen, qenin, në motele mos njëj moqëm që një shku se, zati ju në kini prunë që ditë, jo rinia, qëfar hama më rinie, mos dalë pishinov, a monin men këtë njëherë kur në raj që jo, jo bocit u inavro me zveti se në ka hinë megjë filoni, u dollë gjë deti me ato pikat, me ato laserat spedena, atë ka hinë toka nuk të ka hi, te që është aty jo, kishë pas rajt kec, kishë pas livrit guri megjës, po kishë pas livrit dimijat. Ta është funit, thmija juvë nuk kanë mërë vakë mjë këshur juvë, o të maqëm, i kanë thmine vete, gruje në vete, besa dhe këta meqt, ku jëmë bë gjenokt, jëmë bë një mujë, gjysa Kosovës nuk i kam bë gjenokt, bre. Mani mërë, mani rëni pak në shpesë të i ben për vete, e kini o të më qëmë. Jaspur, falimin erbe, në kini një muë, pa juve, s'kem pos ka thejmë qofe, në kini quë, në kini dosh në diqë tira, po, rëni bëne për shpia, shtë një mujë, dhe mosu që një me mhi ka konë qullin zezë, vlo. Ma nëse sa që si dojmë, valoj ju, edhe ju e dini këtë varë pjesë, rrinin e përshpia shto 2 mujë, pare dezinfektoni, lani me ujë dëbërqanit, lani dur, dezinfektoni, qanaj pare të mbongë, 1 mujë dë vjevera vini sinsona, mësëm hini në përgorda në zese i nati për mjekë. Sytë lëtë më kanë mushë kur kom një që 6 vetë pi Italisë që në hinë zezë në përkën qëllë. E, dhësha i ertë Kosovës dita me hinë zezë dikosha, Allah, ndërdojnë. Rene dhënë i ditë që shto, apet kina mi ju doshtë, sa ju kina doshtë. Të ndimat humanitare që po vimë, po mbje shumirë dhe zamë në amalë, po mbojtë fanderit pi juve, po jo politikambe qyshbe s'kini be trot ftyrës be dhe edhe ngurit vorrëv be këshërni me fitu be zoti ju vëroft. Pse be nuk u qut një prej juve me shku me thonë, hajt be ta bojmë një fëtë që që kini bosin zgjedhje me këtat prekurit me koronavirus. Po jo e kini tutën hake kini, ape bëni men që kini me punu në gjenem, zjerëm kini me bojt kur desni në aty njose, po menëni që kini me market me veti. Esh për zgjedhje dhe për dit juva të mira i bëni këto farë marifete, se pasha një metin a lojt, kur njët për popull nuk bëni kur gjë jo. Ju i një qaqët paftyr, sa që më për shfalerkat ju kanë liru bepi dhe tyres, as kini pagu që të mujë, as mujnë që vjenë, ato u kaldun shumë burnesha, ato u kaldun ma burnesha se jo bile. Mani mëre se jemi, pandemija nuk është
Thashë më thoë, e, nuk është u mojtë manifestimi në hëgësht me të 28, në vlazni, pandemi! Largoja pra maskën, që kem bifityrën tënde, dhe asë njeri nuk do të të gjoj, më jo dhe në qast, asë kush do të të ndjekë më nga pas. A, një kur të i nikta politikant analfabeta, të më folë, jo e ka pru epidemin baba vonga dhe në strada me usi. Une as po as një për ta dreqen, se ju vesh për dreqen falni. Kur po vinë zje dhe thjo bulldushi. O, zati, o, popull, këta jënë mësu më asish me të hujin. E hujin e me gjitha për din, na këna da është hujin, dorën zamër të është bëllë jemë si popull dhe asea më jo, ja. Apo dëni me kaldu që i njifnim gjindort në ndërkomtora, shka, ku o problemi këto? Jo, popullë, o popullë, shka, qësha qëtë popullë në shi juve në 40 grad, dilë nuk ja qëtë, o vorra. A përden, po popull e ka po që i një abërralima që ka thonë shpote, ju i një mastraf, ju i një keqë aktiveni, edhe për që atën është ju këshyrë dhe ku e kini fundin. Ju i një të pa ftyrë me të mëdhoja, kompilet, pa presje, pa pika kërgën. Unë asë me shpis nuk jëmë tu për zifërt. Jëmë hi atje në qelije në 14, edhe ato jëmë akuzu drejt për drejt për prokurorisë shpisë, që e kom shkel në 2-3 pika, apo geta kom lom fanin në rrym, më kanë qunë vetëmi për 4 madet. Më shkel që aty si dreq, veç në tem këjshi që po që jesim fli, po shosan i lotë zotit. Tu dojnë e deti posh, bia të ishim lidhë në koridor, lafë muhabet, këta në që të rrinë, në për koridore, për ty në veç sa ma largë. Epidemin, qaf ma, për këtëmve që cilën e për koridor shumë largë popull se nuk janë të livdushëm. Ishin mbledhë, unë e kom qitë ndërë o vlo. Ndalot hyrja për bia edhe për kalablo që qysh më lidhë e ngrot, a për dhe një kanë asaj, lofi maj mirë u bu në koridor dhe të dira. Epidemi i popull rrin i largë, i joti, po mëse duj, o burë, mëse duj se me tondin hapi biznes më zbë. Unë nga karantina 11, me foqet bordh, ju përshëndes dhe ju du shumë, sa një blombë të mëzabot, qëto të livriti, shka qëta që anjë, si krejnë, në fënd me më lagit. Ju dua shumë, unë karantin goshe, kom ju premtu që je me një fillim, funi nuk i shijet, atje krejt në alos ke ka fundin. Dine që me foqet borë dhe këtë far virusi, këtë epidemi, të kapsës ke që ke me kalu, ju dua shumë rrenin e për shpia, më su qaf një nonë një qifësha, një ovë, dy ovë, një mujë, ta përbime dhe që të far kja meti, mas kësoj ke me upo, në sanët mira popull, ju dua shumë, kalu fshi mirë, dejnë epizodin e rrëdhës, miru të kofshmi.